Për sot me qëtë dashur kam një lajmë pak më të mirë, sepse kohët e fundit vërtit jemi lodhur me lajmë e të këshia. Nese e kam fjallën për ne në Gjermani, sepse kur i të gjënë disa politikanë në Kosovë e Shqipëri të mbushët mendja se kur kush më mirë nuk e ka pasur punë në të sektor sepse flitet për dëritje ekonomike prej 50% për punësimet e dhjetra e mira njërzve e tjere tjere, por nese të shojë pak si është në Gjermani dhe në Eurozonë. Norma e inflacionit në Gjermani është zvogluar në nëntor në nivelin më të ullt në më shumë se 2 vite, gati 2 vite e gjysmë. Zyra e statistikave ka kumtuar se në nëntor të vitit 2023, inflacioni është rritur me vetëm 3 presje 2% krasuar me një vit më parbra, e që është norma më e ullt e inflacionit që nga qershori i vitit 2021, kur inflacioni ka qenë 2 presje 4%. Dërsa në nivelin e eurozonës është edhe më mirë gjendja, sepse në këtë zonë inflacioni në nëntor ka qenë vetëm 2,4%. prejse Kjo do të të se rritja e qmimeve në Gjermani dhe në eurozonë nuk është ndalur në tërsi por ka vazhduar të nga dalësohët dukshëm niveli i rritjes së qmimeve, sepse para vetëm rrët një viti inflacioni ka qenë 2 shifrorë. Sa i përket të ju kujtoj se në 8 inflacioni ka qenë 3 prej 8% ndërsa në fillim të këtij viti, pra të vitit 2023, rritja mesatare e çmimeve ka qenë gati 9%. por flas para për rritjen mesatare. E një lajm tjetër i mirë është se sipas zyrës së statistikave, është rritur vlera reale e rrogave për 0.6%. Në Kjo si pas tyre dhe të thotë se është rritur edhe aftësia jo në blerë se në nëntorë, por në sondajët e bëra me njëherë pas publikimet të këti lajmi thuhët se vetëm 10% e Gjermanëve vërtete kanë vërrejtur se në nëntorë mund të blenë më shumë gjëra për të njëtët para, para për të njëtët roga, ndërsa 90% thonë se ata nuk kanë vërrejtur kur farë ndryshimi pozitivë. Se të qoftë, në ulljen e inflacionit kanë dikuar ullja e qmimeve të energjisë dhe të rrymes e gazit, sepse prej filimet të vitit këto qmime janë ullu diku me për 15% krasuar me një vit më parë, kuptohet. Por, ajo që shqetson edhe me te është rritja e qmimeve të ushqimit, sepse ka qmime të ushqimeve që prej filimet të vitit janë rritur me rreth 90% e kjo e prejkë naturisht bugjetin dhe gjepin e se cilit prej neshë. Por të mos e komplikoj me shifrat të tepërta, pra informacioni kërësor është që inflacioni në nëntor është ullur në 3 presje 2%, ndërsa vlera reale e rogave, si pas dyres për statistika kuptohet, është rritur që praktikisht do të thotë se me të njëjtat para mund të blejmë pak më shumë gjëra. gjëranese. Personalisht dhe sinqeresht ju them këtë të dytën nuk e kam vërejtur as unë tepër, sepse sot isha në një dyqan dhe çmimet ndonjëherë vërtet janë të marruese, por hajde të besojmë kësaj zyre dhe të besojmë se gjërat po përmirësohen dal nga dal. Po ju çfarë mendoni? Nëse doni mund të më shkruani këtu në video dhe kaloni një fundjavë sa më të mirë dhe sa më të këndshme kudo që jeni. Unë ju falenderoj shumë që jeni me mua dhe mirupafshim.